leze. Përshëndetje gjithashtu. Faleminderit që planuat ftesën. Zoti Eliezer, ishte pritshme për ju shoqërimi apo arrestimi i Djeri Rajdo Çiçit dhe sot ai është liruar? Në fakt, mund të themi se ishte pritshme që autoritetet e Serbisë do të ndalonin Rajdo Çiçin për të intervistuar në lidhje me do thot me provat të cilat ishin prezentuar nga autoritetet e Kosovës për studimin terrorist në Banjska, ishte e pritshme për faktin se si duket Serbia është e gatshme dhe po bën përpjekje që ata adresoj fajin të një person apo grupe në mënyrë që mos përfshihet Serbia si shtat apo mos të ketë mundësi që të marrë faturën e akuzës ndërkombëtare për ndërhyrje apo për organizim të sulmeve terroriste në territorin e Republikës së Kosovës. Referu kësaj, mendoj që, Serbia, Vučić dhe Radojčić kishin një bisedë paraprake të organizuar një nga vilat e tij në Beograd për të diskutuar se i njëjtë të marrë përgjegjësinë për sulmin, që me çka e bëri dhe më pas se do të organizohet një përballje gjyqësore apo drejtësie në Beograd, gjoja për të konstatuar statën e rënd. Kjo është një përpjekje për të bërë një bluf para faktorit ndërkombëtar në mënyrë që Vučić të dalë personi i cili ndoshta ka bërë përpjekjet e duhura për të marrë në konsiderat kërkesat ndërkombëtare për çështën e përgjegjësisë për sulmin në territorin e Republikës së Kosovës. Ndërkohë, zoti Elezi, kryeministri Kurti ka dhënë detaje, por edhe ministri Zvelça në ditët e kaluara prova që armët janë prodhim në i Serbisë. Pra, të gjithë armatimet që u gjetën në veri të Kosovës nga ky grup që sulmoi edhe autoritetet e policisë së Kosovës. Ndërkohë që po pretendohet sikur armët janë boshnjake. Duke u nisur nga profesioni juaj, nga eksperjenca juaj, këto armë janë prodhuar vërtet në Serbi apo këto lajme që po qarkullojnë që kanë lidhje me Bosnjën janë thjesht tash e them? Në fakt armët kryesisht janë prodhim serb, fabrikave të njohura në Serbi të prodhimit të armatimeve. E që në fakt Serbia po mundohet të qëtë ndërlidh, jo prodhimin e armëve, por trafikimin e armëve. Si që duket, këto kam bërë një plan para prak, dhe me do dik atje një bashkëpunëtori në gusht i Vulin, dhe më në drejtorit të inteligjencës Serbisë, që në raset do të ketë mundësi që ndonjë nga armët të binë në dorë të autoriteteve kosovara, por aty në ndërkombëtare, të konsiderohet që armët kanë ardhur nga Bosnia. Mund të jenë që këta armë janë marrë në Serbi, janë dërguar në Bosnjë dhe këta grupe i kanë blerë prej personave trafikantë në Bosnjë. Kjo mund të ekzistoj, po që në faktë, duke që kjo është mirë organizuar dhe është e menduar që në rast se do të kemi mundësi që këta armë të binë në dorë të autoritetës në mësë ndërkombëtare, faturat i dërgohet Bosnjës, nuk është relevante kjo, besoj që relevante është se armët janë prodhim sërb, dhe se deri atyre është mbështetur nga shërbimin sekret sërb. Me një fjalë nga pagesa, nga parat operative, që janë për shërbimin sekret, të Serbisë BIA janë paguar të gjitha armët që mendohet, ndoshta edhe trafikante cili ka bërë këto transfere, këto shkëmbime mund tjetë ndonjë nga personat në Bosni, cili edhe merat në kaluarën me qështet e armatimeve. Zotë Elezi, qëfar po ndodhë me sulmuesit e tjerë? Flitet për 30 apo 80 persona që kanë qënë, po ku janë? Në fakt, këto është shqetësimi kryesor. Nuk mundet të mbyllet të gjithë kjo histori vetëm me ndalimin e Radojčić dhe me përgjësi që t'i kalohet vetëm një personi apo grupi. Qështja arrestimit duhet jetë apo ndalimit duhet jetë për gjithë personat e përfshirë, të cilet kanë shkaktuar vepra penale, pjesëmarrje në grupe terroriste, sulm terrorist, dhe të njëjtit të dalin para drejtësisë dhe të sqarojnë përgjegjësitë dhe pozicionet që kishin dhe ndërlidhja që ishte me organizata apo grupit të tjera. Në momentin që neve do të kemi në marrjen e pyetje të minimalisht 70% të personave të përfshirë në këtë çështje, ne mund të themi se hetimet kanë një epilog të mirë. Aktualisht kemi vetëm Radojčićin, i cili është intervistuar, madje është intervistuar nga Serbia, me çka kjo intervistim nuk duhet të konsiderohet i duhur, dhe pashtu kemi disa persona që janë të plagosur, dhe të cilët ishin në Prishtinë dhe janë morën pyetje nga policia e Kosovës. Me një fjalë, mund të themi që kemi shenja për të orientuar
vijat apo pistat e hetimit, por që në fakt jemi shumë lartë mundësisë për të krijuar dëshmi apo dëshmitar apo edhe të akuzuar në rastin konkret. Unë mendoj që institucionet e Republikës Kosovës duhet të ushtrojnë një presion të fuqishëm tek faktori ndërkombëtar dhe zyrat e tyre ndërlidhen në Beograd, të kërkohet bashkëpunimi për ndalimin, arrestimin e personave të tjerë për pjesëmarrje në grupe terroriste dhe sulm terrorist, në mënyrë që të japim drejtim këtij hetimi. E dimi që është një rast shumë kompleks, e dimi që është një rast i lloj të veçantë i cili ndoshta në të kaluar nuk ka ndodhur, por që në fakt grumbullimi i forcave ndërkombëtare dhe lokale për trajtimin e këtij rasti besoj që do të sjellë mjaftueshëm prova dhe argumente me të cilat prokuritë qoftë ndërkombëtare, qoftë të Kosovës, të kenë mundësi për një epilog të saj. Neve kemi pa që Prishtina zyrtare po kërkon që ky hetim të bëhet nga institucionet ndërkombëtare të drejtësisë dhe është një kërkesë shumë e nevojshme dhe dobishme për faktin se mundësia interferimit nga cila do palë do të ishte e vogël dhe besoj që suksesi apo rezultatet e hetimit do të jenë më të mira në rast se do të rrethohet nga një trup e pavarur dhe do të gjikohet po ashtu nga një trup e pavarur. A ka shanse për shkakun të ekstradohen siç ka kërkuar qeveria e Kosovës në Prishtinë dhe sa efikas mendoni ju do të jetë apo mund të jetë presioni ndërkombëtar ku dje u arrestuara Radoçiç sot u lirua? Në fakt, mund të themi që Kosova nuk ka një marrëveshje me ekstradimin me Serbi, me çka e ban të pamundur, mund të themi në aspektin juridik, që Radoçiç apo të tjerët të arrestohen dhe të ekstradohen Kosovë, por neve pikërisht referu marrëdhënieve që Kosova ka me Serbinë, dyshimeve që Serbia ka, ne kemi për të marrë një epilog tjetër këtë rast, duhet të kemi një presion të vazhdueshëm, një kërkesë të vazhdueshme që kjo rast të hetohet nga struktura e sigurisë ndërkombëtare dhe të gjykohet po ashtu nga struktura ndërkombëtare e të gjyqësisë. Po, qeveria Kurti thotë që duhet të jenë institucionet e Kosovës, ato drejtësia në Kosovë që duhet ta hetojë deri në fund dhe kërkon pra si do arrihet kjo, sepse kjo kërkesë duhet i çohet umikut që ju po thoni duhet jenë ndërkombëtarët, ndërkohë nga ana tjetër qeveria thotë që ne kemi institucionet tona ligj zbatuese. Me të drejtë qeveria thotë se ka institucione, Republika e Kosovës ka institucione të saj drejtësisë, po për shkak të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, për shkak se Kosova dhe Serbia nuk kanë njëjë ndërsjellje të asnjë shteti, për shkak të përpjekje së Serbisë të vazhdueshme për të cenuar territorin e Republikës Kosovës, për shkak të mos marrëveshjes së ekstradimit janë të pamundura, mund të themi këto, është një kërkesë legjitime e institucionit të Republikës Kosovës, por është e pamundur. Dhe me çka jemi të detyruar që drejtësin ta kërkojmë nga një strukturë pavarur, e që në këtë rast mund të jetë nga një mekanizëm i bashkimit evropian apo edhe më gjerë, për të trajtuar dhe gjykuar këtë rast. A ka rrezik për një tensionim sërish të situatës në veri të Kosovës, edhe pse kemi një shtim të trupave të NATO-s atje, zoti Lezi? Patkeqësisht Kosova është shumë seriozisht e kërcënuar prej akteve terroriste siç ishte kë i fundit, sidomos kur morëm parasysh faktin se ende është numri i madh i terroristëve të cilët morën pjesë në atë solm janë të lirë dhe të njëjtit mund të jenë kudo dhe mund të jenë të armatosur pashtu rëndë si kur që i kim pa ato video dhe të organizojnë një sulm tjetër. Kosova është seriozisht e kërcënuar prej këtyre rasteve, nëse morim parasysh edhe faktin që kemi pas deklarata motivuese të autoriteteve në Serbi për qytetarët të cilët do të bënin veprime të tilla, besoj që mundësia e rekrutimit të rive nga këto grupe terroriste është e madhe, sepse të njëjtit tani mund të konsiderojnë si veprime patriotike pjesëmarrjen e tyre në akte të dhunës siç kishte ky fundit në Banska. Prandaj Kosova seriozisht është e kërcënuar dhe besoj që inteligjenca e NATO-s dhe ajo amerikane e ka trajtuar dhe po dërgon forca shtesë në Kosovë për të parandaluar eventualisht sulmet e tilla. Me një fjalë, neve kemi dyshime dhe kemi përmend kaluarën se akoma ka baza armatimesh në territore të ndryshme ku jetojnë serb, e mund të jenë edhe në objekte të kultit,
ku nga këto vende mund të organizohen sulme terroriste, qoftë kundrejt institucionit të publikus Kosovës, policisë dhe institucionit tjera sigurisë, qoftë kundër paqeroritësve dhe edhe qytetarëve. Rreziku është tani më që këta grupe të cilat janë, këta persona të cilat janë jashtë janë të lirë, mund të organizojnë ndonjë sulm dhe mund të marrin edhe pengë qytetarë, sidomos ato serb, për të krijuar viktima civile serbe, në mënyrë që Serbia pastaj të arsyetojë veprimet e saj ushtarake për të ardhur mbrojtje serbe lokal. Prandaj inteligjenca jonë bashkë me NATO-s duhet të kenë një kujdes të shtuar dhe tani më fokusi tyre duhet të jetë serioz, sidomos në enklavat ku besohet që janë shumicë serbe dhe dyshohet që ka pas aktivitete të dyshimta të shërbimeve sekrete të serboruse. Ndërkohë zoti Elezi se ju po flisni ndërkohë në ekran na shfaqen edhe pamjet cilat i publikoi policia e Kosovës të armatosur deri në dhëmb. Ky lloj armatimi sipas jush vërtet ka vlera stratosferike deri në 5 milionë euro siç u shpreh kryeministri, pra lloji armatimit që ishin paisur këto sulmues serb në veri. Mund të themi se ky armatim është një armatim tet i madh, janë mjete kryesisht nga luftarake, është e vështirë për konstatuar shifra, vlerat e financiare të armatimeve. Besoj që qeveria i ka marrë në konsiderat të referu tregjeve që tani mund të jenë, por kemi pajisit të cilat e mund të themi që janë të modifikuara, me të cilat është problem për të caktuar një vlerë, por që në fakt po, mund të themi që këto pajisje, këto armatime, dyshohet që kapin vlera milionëshe, është e vështirë për të dhënë një konstatim profesional për shkak të trajtimit seriozisht të secilës armë dhe njohurive për vlerat e çmimit në tregun, e sidomos në tregun e zi, në mënyrë që neve të kemi mundësi për të konstatuar. Para jo që është e saktë që ka një arsenal armatimesh për një batalion i cili do të merret me sulme ushtarake dhe ka armë specifike për batalionet të njësive të veçanta, njësive speciale. Në fakt nuk janë armë që do të përdoren nga struktura të rregullta ushtarake, por janë armë të cilat do të përdoreshin nga njësi të veçanta, njësi speciale. E qartë, zoti Elezi, faleminderit.